Përshëndetje fëmi, mirë se u rikthyet përsëri. Jemi në klasën e 3 lënda gjuha shqipe. Tema për sot, shkruajmë. Gjyshi ose gjyshja ime. Atëherë, gjyshërit e mi. Gjyshja ime, fal dashuri, për këdhelje dhe ngrohtësi. Gjyshi im, të mëson, të përkëdhel dhe luan me ty. Janë dy persona shumë të çmuar për të gjithë ju fëmi, gjyshi dhe gjyshja juaj. Pse mendoni se ata zënë një vend të rëndësishëm për ju? Kush ju ka arritur që në vegjeli? A e keni ndjerë dorën e ngrohtë të gjyshes? A i keni dëgjuar për rallat e gjyshit? Pa tjetër që po. Gjyshërit e kanë gjithmonë një zgjidhje për ty. Që në vegjeli, gjyshërit janë përkujdesur për ju, ju kanë përkëdhelur, ju kanë lexuar shumë për rralla. Ata janë një dhuratë e paçmuar për secilin prej jush. Gjyshërit e bëjnë jetën e prindërve tuaj më të lehtë. Sa prej jush jetojnë me gjyshin dhe me gjyshen? Si ndiheni kur ktheheni nga shkolla dhe i përqafoni? Patjetër që të lumtur. Dashuria e gjyshërve për niprit dhe mbesat është e pastër dhe pa kushte. Ata kanë përvojën e jetës, të cilën e përcjellin tek prindrit tuaj. Pra dashuria e tyre është kaq shumë e madhe, sa do t'jepnin gjithçka nga vetja e tyre që ju t'jeni të lumtur. Ata kanë një përvojë të madhe gjatë jetës, të cilën e përcjellin tek prindrit tuaj. Pra, ata japin shumë nga vetja e tyre që ju të rriteni të qetë dhe të lumtur. Kur ju ktheheni nga shkolla dhe i gjeni vaktin gati, a ndiheni mirë? Sigurisht që po. Kur keni praninë e tyre në shtëpi, a ndiheni të përkëdhelur? Pa tjetër që po. Po kur keni nevojë për ndihmë, këthë rrisni të parin? Nëse në familjen tuaj nuk është mami dhe babi, pa tjetër që tek nëna dhe të gjyshi do shkoni. Atëherë, ata na kanë treguar aq shumë histori për prindrit, sa ju tashmë ju duket sikur gjithçka është si një përradhje e bukur. Më tregoni mësuses, si ndiheni kur ju e kapni dorën e gjyshit apo dorën e gjyshes? A ndiheni të sigurt? Pa tjetër që po. Ata ju kanë zgjatur dorën që kur ju keni qenë të vegjel. Po ju, a i ndimoni? Çfarë bëni ju që të falni atyre dashuri? Kur ata ka nevoj për ndihmë, se sigurisht, ata janë tashmë të moshuar dhe ka nevoj edhe për dorën tënde. Gjithmonë ju e keni ndjerë praninë e tyre. Por edhe ju duhet i ndimoni që t'jeni afër tyre me praninë tuaj, që do të thotë të merrni dhe t'i jepni sa më shumë dashuri tek nëna apo tek gjyshi juaj. Gjyshja ime. Si është gjyshja ime? Është e dashur, është e mirë. Ç'bën ajo? Ajo kujdeset, ledhaton, punon. Pra gjyshja është e shtrenjtë, është një pasuri, është një dashuri e çmuar. Gjithashtu edhe gjyshi. Gjyshërit e mi, mësuesja do t'u lërë si detyrë të krijoni një përshkrim për më të shtrenjtit, për gjyshërit tuaj. Të tregoni për marrëdhënien që keni ndërtuar me ta dhe mënyrën se si ju i ndihmoni në çdo hap që hidhni bashkë me ta. Gjithashtu do të dëshiroja që ju të ndërtoni një album me fotot më të bukura që ju mund të keni me gjyshërit tuaj. Atëherë, mësuesja ju falenderon dhe ju mirëpres përsëri në mësimin e ardhshëm.